Shqiptarja.com renditet e para nga 4 gazetat më të rëndësishme të tregut shqiptar për pasurimin e çështjeve të integrimit. Në një studim të forumit politikave të integrimit e EU Policy Hub, në 4 përditshmet kryesore, Shqiptarja.com, Gazeta Mapo, Gazeta Shqiptare dhe Panorama, janë shkruar 2012 artikuj për integrimin. Gjatë 6 muajve të parë të 2016-ës, studimi është mbështetur dhe nga Fondacionet Soros dhe Friedrich Ebert. Në vend të parë renditet Shqiptarja.com me 585 artikuj. Kjo gazet kryeson dhe përsa i përket lajmeve të para që hapin gazetën dhe që i referon pikërisht BE-s dhe integrimit europian. Plot 61 të tillë në 6 muaj. Shumë interesant fakti sepse të katër gazetat që ne monitoruam, ato kanë një ndajnë ngjashmëri përsa i përket trajtimit të lajmit mjedisor. Mund të dalloj shqiptarja.com ka më shumë artikuj rreth integrimit. Megjithatë, në median shqiptare raportimi rreth integrimit evropian lidhet kryesisht me vizitat e titullarëve të lartë të Unionit ose deklaratat e tyre mbi krizat politike shqiptare. Shumë pak pasurohen lajmet që lidhin BE-n me ekonominë, çështjet sociale apo kulturën. Kemi shumë artikuj të shkurtër, kemi shumë artikuj dytësor, kemi shumë artikuj pa autor, por që të cilët nuk mund të shkojnë në nivelin e një lajmi të mirë për integrimin e Europian. Vlen për të theksuar se rreth 70% e të gjithë artikujve që flasin për integrimin, të 2012 artikuj që ne kemi marrë në analizë, 70% janë artikuj politik. Dhe e njëta shifër paraqitet dhe rreth 70-75% janë të kontekstit të brendshëm. Por a janë pasuruar në këtë raport? Sulmet në media ndaj ambasadorës Bashkimit Evropian dhe lidhjet e presupozuara të familjarëve të saj me George Soros. Andi Dobrushi, drejtuesi i Fundacionit Shoqëria e Hapur për Shqipërinë, i njohur ndryshe dhe si Fundacioni Soros, përgjigjet. Jo, këto nuk janë përfshirë studim, sepse studimi përfshirë, siç e përmenda, periudhën janar-qershor të 2016-s. Por ajo që ishte e çuditshme, për shembull, në raportim, viti 2016 ka qenë një vit shumë interesant sa i përket për shembull daljes Mbretërisë Bashkuar nga Bashkimi Evropian, Brexit. Nuk gjen asnjë lloj pasqyrimi për sa i përket këtij procesi që padyshim ka dhe efektin e tij negativ dhe në raport me Marrëdhëniet e Bashkimit Evropian me Shqipërinë sa i përket dhe dobësimit të kësaj strukture. Do të interesante të shohim gjetjet. Dhe në qëse kjo studim do vazhdoj dhe për këtë vit, besoj që edhe këto që ju theksua do jenë pjesë e studimit. Në një sondazh të fundit kombëtar, 80% e shqiptarve marrin nga media dhe shkruar, ose elektronike informacionin për Bashkimin Evropian, 25% e tyre lexojnë për ditë gazetat.